palëpërsët. Po, ne më është inauguruar sot forumi për komunitetet e jo shumic, ku synohet mbështetja e qeveritarë ndaj komuniteteve jo shumic. Në shumë fusha, zëvendës kryeministri i Kosovës për çështjet të bakicave dhe të drejtat e njeriut Emilia Regjepi kanë nënshkruar memorandumin bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe ICO Kosovë Limited, i cili do të avokoj për zhvillim ekonomik në zonat ku jetojnë komunitetet jo shumic. 300 miliona funti. Planifikojmë të investojmë 300 milion euro në zhvillim ekonomik në komuna ku jetojnë komunitetet jo shumic. Kjo do t'i rrisë strategjinë e pajtimit mes popujve të ndryshëm. Po ashtu është edhe përkraja e zhvillimit ekonomik çështja kyçe për stabilitet dhe bashkëpunim ekonomik dhe jetë të përbashkët për të gjithë popujt në Kosovë. Me këtë marrëveshje hapim derën ndaj inovacioneve të shumta dhe mundësive të cilat do të formsojnë shtetin tonë në vitet e ardhshme. Jemi të fokusuar në avancimin e ekonomisë lokale dhe ky projekt veçanërisht thekson për krahje ndaj sipërmarrjeve të vogla dhe të mëdha, hapjen e vendeve të reja të punës dhe fabrikave të reja, zhvillimi ekonomik në të gjitha rajonet e Kosovës nga Leposaviçi deri te Dragashi. Roli ynë këtu është të përkrahim qeverinë dhe të gjithë ju që jeni këtu. Kur i hyjmë këtyre nismave që mendojmë se janë shumë interesante, roli ynë do të jetë përkrahës dhe shpresojmë se ky forum të marrë timonin dhe ne të përkrahim. Puna që punojmë është gjithmonë brenda kushtetutës së Kosovës dhe në përputhje me ligjet e Kosovës. Kjo kushtetutë dhe ato ligje përcaktojnë një varg të drejtash dhe të mundësive. Ne mund të kemi një rol të vogël për të zhvilluar atë me tutje. Ne si ICO do t'ju përkrahim juve.